kur na ndaj një muaj e pak dit nga data 29 korrik, dita e zhvillimit të zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike për kryetarin e ri, Partia Demokratike ka përcaktuar 12 kriteret që duhet të plotësojnë kandidatët që pritet të garojnë, lidhur me angazhimin politik në parti, integritetin moral dhe aftësisë organizative. Nesër do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, siç edhe ishte paralajmëruar, për verifikimin e listës së anëtarëve të këshillit, si dhe të zgjedhësve që do të votojnë për kreun e ri. Por pas mbledhjes me grupin parlamentar, Gazmend Bardhi deklaroi se mbledhja që pritet të mbahet ditën e nesërme është ilegjitime dhe e papranueshme, duke njoftuar bojkotimin e Këshillit Kombëtar nga 17 anëtarë të grupit parlamentar. Bardhi tha se po veprohet për interesin personal të disa individëve, duke nënkuptuar edhe Lulzim Bashën. Të enten u deklarua mbledhja e Këshillit Kombëtar në datë 20. E përshëndeta me njëherë dhe shpreha mbështetjen e plot për këtë vendim, por në fakt nuk isha njohur për mbajtjen konkrete të ti. Pasi u njoha zyrtarisht dje me vendimin, jam tu për të deklaruar me përgjegjësi të plot se vendimi bie ndesh me statutin e Partisë Demokratike dhe me vetë vendimet e Këshillit Kombëtar të PD-s. Vendimi i kryesisë ja heq kompetencat e sekretarit përgjithshëm dhe të sekretariatit të Këshillit Kombëtar, duke ja kaluar atë zyrtarve që nuk kanë asnjë përgjegjësi për organizimin e partisë apo për organizimin e mbledhjes së Këshillit Kombëtar. Pas konsultimit me kolegët brenda grupit parlamentar, 17 anëtarë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike vendosën mos pjesëmarrjen në mbledhjen e nesërme të organizuar në kundërshtim flagrant me statutin e partisë. Ky skenar sipas tij është i ngjashëm me proceset që dikur zhvillonin Berisha dhe Basha. Ndërsa i pyetur nëse do ta njohë kryetarin e ri të dalë nga zgjedhjet e 29 korrikut, edhe në rast se ai do të jetë Lulzim Basha, Bardhi preferoi të mos përgjigjej. Nuk kam hezituar i sa të përmend kriminalët më të rrezikshëm në Shqipëri. Nuk kam asnjë problem të përmend emrin e Zotit Basha, aq më tepër që kam qenë një prej bashkëpunëtorëve të tij më të afërt. Nëse do të mendonin për interesin ton personal apo për interesin e individëve të caktuar, do të kishim mbajtur një pozicion që na jepte një reati personale. Ndërkohë që mbyllnim syt, tek Partia Demokratike shkonte drejt greminës dhe shkatrimit përfundimtar. Një proces i cili nuk ndjek rregullat e statutit që siguron bashkëtesën në parti, pa diskutim që është interes personal i një apo më shumë individve. Unë bëj pjesë në kategorin e politikanve që nuk kam patur frike përsëris të përmend me emër dhe mbi emër çdo kriminal. Në mbledhjen e mbajtur gjatë ditës së sotme, midis 12 deputetëve të pranishëm, vihej re mungesa e deputetes Jorida Tabaku, e cila dha dorëheqjen si nën kryetare e partisë dhe antare e kryesisë pas përplasjeve në një nga mbledhjet e fundit. Praktikisht, Partia Demokratike është ndarë në tre grupe rivale të dukshme, grupi i rithemelimit të Sali Berishës dhe dy grupime të reja brenda PD zyrtare, i Lulzim Bashës dhe Gazmend Bardhit. Kjo përçarje e thellë ka shkaktuar edhe një shpërbërje të grupit parlamentar, duke e thelluar edhe më shumë krizën brenda kësaj partie.